ka 3 pengesat më dha ligjore që ato kurs mund të publikohen. E para është ligji të dhënave personale. E dyta është neni kushtetutës që mbron të dhënat personale. E treta është Konvente Europiane Drejtave të Njeriut që nuk lejo publikimin e dhënave personale. Një gjë të tillë nuk e bëjnë ata që i besojnë shtetit ligjor, që i besojnë ligjit, që ndjejnë veten të përulur para ligjit dhe ndën ligjin. Një gjë të tillë e bëjnë vetëm zuzar, njerëz që s'kanë ligj as moral, dhe ne ta tillë s'bëhemi kurrë. Dhe këtë din mirë që të gjithë, ne në pushtet kemi ngritur një komisioner për mbrojtjen e dhënave personale. Ne nuk përsërisim Edi Ramën, nuk riprodhojmë patronazhistët e Edi Ramës. Çfarë ndodhi? I vini re ju në studio, analistët që zëvendësojnë mbiemrin e tyre me xhepi, apo që i shesin shpirtin gënjeshtres, deputet të cilët janë shkputur tërsisht nga ju, në vend që të shkojnë dhe të marrin formularët, çdo formular ta shohin, ta prekin me dorë, ta verifikojnë, siç bëri gazetari me fushkrujnë, deklarojnë se ato nuk janë, kanë frikë dhe tmerr për i tyre. Pra, çfarë është kjo në rrafshin psikologjik? Është frika nga liria, është frika nga e vërteta, është frika nga e cila do t'i çiroj kuvendi i 11 vjetorit me rivendosjen e pluralizmit politik në Shqipëri. Avoketrit e bashës në fakt të më shumë të xhepit tyre, të themi të vërtetë se ata nuk është se nuk e di që Basha është njeriu më i padisueshëm sot në Shqipëri dhe këtë e kanë qartë, por veprojnë në atë mënyrë, përpiqen të mbushin ju mendjen se kjo është një betejë midis Sali Berishës dhe Lulzim Bashës. Absolutisht jo. Kjo është një betejë jetike e vendimtare e njerëzve idealistë, demokratëve idealistë dhe qytetarëve idealistë të këtij vendi, të cilët janë të vendosur të kenë një opozitë të vërtetë në që Shqipëria të ketë një opozitë të vërtetë, të cilët janë të vendosur të rikthejnë Partinë Demokratike një forcë vegane, një forcë fitimtare, dhe jo një forcë që kalon nga humbja në humbje. Ndaj dhe foltorja është bërë një ortek i pandalshëm. Miq, ju ftoj për një moment të mendoni. Sot jemi në sallë, po sa do jemi nesër në shesh? Pyetini vetën njërë. Sheshet nuk do të na zënë më. Revolucioni nuk ka të ndalur. Ne do fitojmë.